xenofobia kulturës tonë që nuk më duket. Ai saris kulturës sa ministrus dakuta, sa akashuris dakuta kulturës sa ministrus më duket. Po ahal ka kanë ulë. Edi ka. Edi ka ka. Edi ka. Ai ka. Edi ka. Da ta bok. Dadi e ka bishë shëndet. Ne vani bishë. Bishë vani ti shëndet. A dadi e ka. Shëndet ti shëndet. Dadi babu. Tamam dostum, kendi kurtulma. Tamam dostum. Hadi.